për ata që ndezin cigare në mjekrën e Ramës dhe Rasti Peshaj, nga Lorenz Vangeli. Edhe ata që e duan, edhe ata që e urrejnë e Tiranën, edhe miqt që nuk ngutet i shtoj, edhe armiqt që shpesh i rekruton nga radha e miqve, shpesh bëhen pashk të gatshëm që të ndezin cigare në radhës në mjekrën e kryeministrit. Sa kohë që qeverisi vetëm dhe suksesit e majtëve ka gjithmonë më shumë ekskluzivisht portretin e tij. Edhe dështimet e mundshme, jo thjesht për simetri, mbajnë firmën e tij. Vetmitar, siç ai ka qejf të quajë veten, jo fort pa të drejtë, nëse një ditë Tirana do të shkruante kujtimet e tij për qeverisjen e tij të djeshme, por aq kohë që ajo nuk është e kërcënuar në një të ardhme të afërt, padyshim që shëndetësia do të jetë një nga kapitujt më të qartë. Premtimi i bujshëm i 9 viteve më parë, shëndetësia falas, ishte një nga motorët e padiskutueshëm elektoral që e çuan makinën e tij drejt pushtetit. Çfarë dukej në shikim të parë si një formulë rreme, në thelb ishte një nga ofertat më të guximshme që i bëheshin qytetarit në kuptimin e solidaritetit të gjithës për pjesën pagesës nga një shumicë e shëndetshme për pakicën që do të kishte nevojë për të shëruar. Instinkti prepolitikani dhe politikani i ndjeshëm ndaj sundimit të publikut i këshilloi atëherë mtojnësit të postit të doktorit sfidën ndaj tij pikërisht në fushën e tij. Jo vetëm si një kapriço e fatit, por edhe si vërtetim ogurzi faktit se të gënjeshtrat e përsëritura me ngulm marrin statusin e të vërtetës, apo se akuzat e parreshtura shndërrohen për mrekullitë së ligës në provë të pakundërshtueshme, reformën e premtuar në shëndetësi e ndoqi fati i keq që të provonte pikërisht këtë short ballkanik. Ndeshin me lumin e frikshëm të gënjeshtrave të pafundme dhe vrerjen e errët të akuzave pafund. Hakmarrje të mundurve, mbi armën që i mundi, prekja e interesave të frikshme të shumë aktorëve privat apo shtetëror që operonin atë fushë. Status quo-ja e dashnorëve të rutinës apo në rastin më të keq, defektet e mundshme në projektim dhe zbatim, zgjidhjet gabuara, risku i lartë nga korrupsioni, administrata anemike apo edhe fakti që shëndetësia është një fushë ku herët avon fitojnë gjithmonë vdekja dhe epilogu i përket zisë. Pra gjithë këta ishin armiqtë real dhe grushtja aleatëve që nisën kundër sulmit mbi reformën. Mbi dy bashkautorët e saj, Ramën si kreu i qeverisjes dhe ish-ministrin Ilir Beqaj si ideues dhe zbatues i saj. Beqaj u kërkua të ishte qengj i kurbanit, nga zyrat ku para tij kishin qenë në shumicën e rasteve mjek të shkëlqyer, por administrator të këqinj, doktor që mund të mposhtin smundje, por që bën shumë pak për të çëruar smundjet endemike të sistemit. Prej vitesh, reforma ka qenë në një gjyq publik dhe perceptimi i publikut, të paktën ai që bën zhurmë kur ka problem dhe hesh kur ka sukses, i vizaton spitalet shqiptare si një stacion frike. Hallëxhiu e pret një infermiere që i vesh këmishën e forcës, e vë forcërisht në gjumë një anestezist që i jep vizën e vdekjes dhe pastaj kirurgu i hyn me sopat xhepave të pacientit. Është edhe çështje mentaliteti. Shqiptarët paguajnë si qengja të bindur faturat në spitale private, dhe ashtu duhet të jetë. Por sokollin si luan për aspirinën që mund të mungojë në spitalin shtetëror. Por ndryshe nga çfarë është realiteti në terren, natyrisht larg të qenit i përkryer, ndryshe nga çfarë thon shifrat dhe mbi të gjitha, krejt ndryshe nga çfarë sugjeron krahasimi Ulritës me të shkuarën që nuk ka bërë ende një dekadë largësi nga e sotmja, autosugjestioni ka bërë të veten. Pavarësisht problemeve të panumërta, pavarësisht sfidave të frikshme që afrohen në nesërmja, pavarësisht qëndrimit ende larg standardeve normale evropiane, shëndetësia e sotme është një lloj dite e vrentur në krahasim me terrin shpesh të thellë të 9 vjetëve më parë. Pandemia është një nga provat e këtij ndryshimi. Sikur fati të kishte ndëshkuar Shqipërinë me Covidin, në kohën kur qeveriste doktori, drama që nuk ka kaluar ende, me siguri matematike do të ishte tragjedi kombëtare. Të hënën, Ilir Beqaj theu një rekord qëndrimi në zyrat e spakut. Për 9 orë rresht, me vetëm ujë dhe pauza për të shtirë privatisht, ai u pyet për një nga koncesionet më të bujshme të firmosur në kohën e tij. Ndryshe nga sa mund të mendohet nga adhuruesit e spektaklit dhe atyre që janë gati të japin një sy, me kush që tjetrit verbohet, ndeshja me akuzën publike është fat i mbar për Beqen, i cili jep mundësinë që të provojë se edhe fundi me tmerr është ku e ku më i mirë se sa tmerri pafund. Por për të mbërritur deri tek fundi kësaj sage pështirosjeje, ka disa të vërteta që i duhen përmendur harresës dhe ndoshta edhe vet prokurorëve. Në maj dhe në qershor të 2013-s, dy dokumente dramatik të IShP-s që i dërgoheshin ministrit të shëndetësisë së kohës dhe shefit të tij Berisha, nuk hezitonin të kërkonin mbylljen e sallave të operimit në QSUT. Arsyeja ishte e frikshme. Sallat e operacioneve ishin të kontaminuara. Nuk shërojmë, por vrasim, ishte thelbi këmbanave të institutit. Një central sterilizimi i tenderuar, bler, paguar dhe ardhur në QSUT në vitin 2009 deri në shtator të 2013-s, nuk ishte vënë në punë. Mungesa e sterilizimit rrezikonte jetën e pacientëve, instrumentet vjetër dhe të pasterilizuar, mos dezinfektimi i pajisjeve të sallës, veshjet jo sterile të mjekëve dhe infermierëve,
e bënin mundin e mjekëve të shndrojnë në sfidë si fizi, sepse bashkë me ta në sala lodronte edhe stafilokoku apo E. coli. Këtu hyri në lojë koncesioni shumë përfolur i sterilizimit. Në fillim studimi dhe pastaj gara, kontrata lidhet në fund të vitit 2015. Shteti, do me thënë shqiptarët, paguajnë fituesin e saj vetëm për shërbimet e kryera. Në fund të saj, të gjitha investimet e privatit bëhen pronë publike. 260 vet janë punësuar në zbatim të saj. Se si është bërë apo respektuar procedura, këtu prokuroria duhet të vendosë stetoskopin. Qoftë dhe për të provuar nëse shumë e afruar për ligj shërbimin që jepet, nëse me më pak lek mund të afrojë shërbimi i mirë, nëse ka pasur lëvizje të dyshimta të parashë e të tjera të tjerë. Por për te përgjigjeve që duhet të bindin vetë organin e akuzës, qytetarët din pak më shumë aritmetik se sa din të ish kryetari i ri në moshë i opozitës. Aksioma, ndiq parat, sugjeron se llogaria që konfirmon kthimin në dobi të qytetarëve nëpërmjet shërbimit cilësisht më të mirë, shpëtimit të jetëve dhe përmirësimit të cilësisë së jetës, i ka kthyer parat në mënyrën e duhur tek shqiptarët. Sa për një shembull, në vitin 2014, një pacient qëndronte në spital pothuaj një javë, 6.5 ditë. Që atëherë, vit pas viti duke shmangur infeksionet që merreshin për shkak të mungesës së sterilizimit, kjo kohë ka ardhur duke ulur, 5.5 ditë në 2015 deri në 3.6 ditë në 2019. Këtu nuk mjafton aritmetika e bashkës që të vërtetohet se koha e qëndrimit në spital është shkurtuar gati për gjysmë. Dhe kjo përkthehet në para. Një shembull tjetër, tek spitali i traumës në vitin 2019 janë kryer 7300 ndërhyrje dhe 26000 ditë qëndrimi. Në vitin 2014, kjo kohë të shkonte në 47500 ditë qëndrimi, të cilat përfshin koston financiare për spitalin, për personin e sëmurë dhe kosto sociale për sëmurin dhe familjen. Dhe për të patur një ide se sa kushton një ditë qëndrimi në spital, mund të përmendet se zyrtarisht vetëm një ditë shtrim në reanimacionin e kardiokirurgjisë varion nga 34000 deri në 74000 lekë. Dhe këto janë para të kursyera. Në vetëm 4 vjet, nga 2018 në 2021, janë kryer rreth 250000 ndërhyrje kirurgjikale në QST, në regjimin e kontratës së re, dhe janë kursyer rreth 450000 ditë qëndrimi në spital. Këtë thon shifrat. Por duhet ta kuptojnë më së pari qytetarët dhe më pas edhe qytetaria e prokurorëve. Kjo nuk është thjesht një çështje penale. Pavarësisht nëse e shkruan apo jo kujtimet e tij Edi Rama, procesi ndaj së paku këtij koncesioni është shumë kompleks. Nuk ka të bëjë fare me fatin e individit Beqa, një nga njerëzit më të mallkuar në majorancën socialiste dhe që për paradoks është ndoshta ndër socialistët absolutisht më të aftë që ka thirrur ndonjëherë në armë Edi Rama. Kjo është një ndeshje mes nevojës dëshpëruese për një drejtësi të pavarur dhe nevojës për pavarësinë e saj nga jurisprudenca populiste që sheh kudo një armik që duhet provojë prangat. Kjo është betejë morale dhe të gjithë duhet të luten që prokurorët të fitojnë bastin duke kuptuar se e vërteta shkon përtej formulave klasike që njohin vetëm bardhezinë klasike të bolshevikëve të djeshëm dhe të pranojnë përfundimisht nuancat që sheh Evropa kur jep drejtësi.